Dashuria, drejtësia, mplakja e keqja dhe e mira, kujtesa, koha, vendi dhe besnikëria janë tematikat e 10 titujve të rinj të ardhur në gjuhën shqipe përmes projektit të PEGit me Creative Europe, një perspektivë mbi përkufizimet. Nobelisti Siguro e klasik si Maria Echa de Queiroz, emra të mëdhenj si ungareti, kanë zgjeruar hartën e botimeve, duke sjellë shumë llojshmëri botësh letrare. Histori të ndryshme, duke parë këtë këndvështrim të ndryshëm të shoqërisë sonë. Si mund t'i kapërcejmë ne këto kufizime për të sjellë atë thyrje të kornizave dhe thyrje të tabuve që ekzistojnë dhe sidomos në botëkuptimin e shoqërisë shqiptare. Tre prej autorëve janë fitues të çmimit evropian për letërsinë dhe mes tyre në hijen e kodrës së gjelave që shpërfaq historinë një kombi në zënafillën e vetdijes. Përkthyesit po ashtu janë emra të konsoliduar në lamin letrare. Mesazhet të gjitha jepeshin brenda një konturi fetar. Dhe puna më e madhe që duhesh ishte një lloj bashkimi, martese e këtij lloji sistemi edukimi me sistemin e sotëm, që është një sistem më laik. Është një lloj tematike e cila na çon në një perceptim të ri, në një perspektivë të re të mënyrës skandinave se si e shikojmë plakjen, e mjaft e ndryshme me mentalitetin mesdhetar. I përkthyer nga Beti Njuma erdhi në gjuhën e origjinës edhe libri Elvis Malajt, shkrimtari shqiptar që jeton e shkruan në Itali, duke qenë kandidat për çmimin Strega. Boshti kryesor i këtyre titujve është pasiguria dhe kapërcimi për kufizimeve dhe kufizimeve të caktuara nga shoqëria, mbi jetën e njerëzve jo vetëm sot, por gjatë gjithë historisë njerëzore.